Arian Konomi. Nëpërmjet një video live në TikTok, ka zbuluar disa detaje për lidhjen e Bora Zemanit me Donald Veshajn. Opinionistët rekojnë se ata më shumë kanë qenë të ndarë se sa të lidhur. E kishta menduar ndarjen e Donaldit nga Bora. Në fakt ata ishin ndarë disa herë të tjera për para. Nuk kanë qenë 3 vjet gjithkohës bashk. Biles kur ka filluar për puthën, ata ishin të ndarë. Pas disa muajsh, janë bashkuar prap. Kanë qenë më shumë të ndarë se sa të lidhur. Janë bashkuar për sa kohë. Pastaj, ndarja tjetër ka qenë nga prilli këtij viti. Është prehur Arian Konomi.